Dit njëri ka fol, qa që ka dit ka fol. Do më thonë ta që nuk ka dit. Por natërish që s'ka dit, ame nuk ka dit. Ose ndrysh flasin kur nuk janë nuk ka dit, pushtet, sepse me dit, a i kështë mbaj, përmbaj që asuan edhe kur u bohë, kur e ka... Unë flasë ato që kam ku më studiu, ku më analizu, ku më në përfundim. Përmende flamurin, po shi flamurin, që shtu pa ylla, është i publikum, autori ti jamon në shtator të vitit 1999, është i publikum në kry artikull të kohës ditore. Po dha i shtetute, ozore. Gjashtë yjet. Ja shto është. A me lejën e sfigoj se si kanar gjashtë yjet, sepse këtu është këshkëtimi më i madhë. Gjashtë komunitetet. Jo, në mërë nuk është ashtu gjashtë, po tëtë komunitetet janë, nuk janë gjashtë. Jënë fillimisht gjashtë, jënë fillimisht gjashtë, po gjashtë yjet, vetëm për qëta. Lecëve kushtetutën e kitë. Po, më lecëve burë, po që e ka fletë. Po, sa janë, sa komunitetet janë kusë, sa komunitetet. Po, të kanë zëjë, sa kanë fillu dhe pse kanë fillu. Pse njoni është i shqiptarve, njoni i sërbve, njoni i turqve, njoni i romve, njoni është i goranve, edhe njoni gjithmonë ka qenë i tri komuniteteve. Edhe të me janë me kohë janë regullu. Kërë tri komunitete, po komunitete tra. Nuk është ashtu, më leta ta spikojë. Kratë kanë kërku, malazeste kanë kërku për ma vonë. O, leva se s'ko lidhe me... Po s'ko me nëndësi, si kategori kushtetu, se ti përdojt më munu me gjithë në element shumë më leta ta spikojë me që nuk e din, edhe unë e kam spiku njërë në të vëdu gajën. Po nuk mundet mi thonë, nuk e din se kur kush nuk mundet me vlerësu kush sa dhe. Po jo, rëpër se... A vejnë se nuk jena as, në më pravim... Po nuk kose se kjo po flet... Shiko, ti po fol me autorin e flamurit... Edhe diska, historikisht... Edhe për i tregon për flamurin... Historikisht... Flamurin, të tregoj se si kanar gjashtë yjet... Po, hisë e lesës, po më në nësë... Historikisht, kombet, edhe kur jënë shkri kombet tjera, jënë formu prej disa kombeve kur kanë pas larmit të tila. Këtu nuk e pranojnë kombi kosovarë, edhe me dashtë ma shqiptarë. Asë e pranojnë sërbët, asë e pranojnë dushët, me leo, vëto, me qenë sërët se që është e flamurit të sfigoj. Autori flamurit... Autori flamurit, veç pak. Autori flamurit... Na e njëjmë dikën tjetër. Po, e njëjmë dikën tjetër, për shkakun, ka qenë së ambasadore, Tina Kajdanu, në prill të vitit 2007, ka orë në zyrën time, bashkë me bashkëmëtorët vetë, në misrën tyre dhe staf lokal, unë t'i përmen emra, në mujnë me dëshmua dhe ata. Edhe kemi diskutu që është e flamurit, sëpse në atë kohë, vëtëm unë një morë me flamurit Kosovës, edhe Rugova në 2002, unë një morë për 99-tës. Edhe ka thonë, shiko, këtë flamurin që ka bo Rugova, së mujnë me bo se tho që ko më bo kryminister, atër isha kim qeku kryminister, edhe i spedon flamurin e Rugovës, po na po dojmë që autorsin me konë dikush që është i UQK-s. Dojmë me thonë që flamurin e ka qitë dikush që është i UQK-s. Edhe ne po na pëlqen që kjo versioni që i shukeboti me hartën e Kosovës, po qka këshë mujtë me modifiku? O, këmë thonë ke mune me shkruhe fjallin Kosova mi flamur. Dhe a thonë, a Kosova, a Kosovo? Po, thë shumica e thëtë Kosova. Po, dhe mirë, thë tujtë shumica e thëtë Kosova. Atër njëni për bashkëmëtore, coj, thë, po përse se bojmë shenjën e internetit aty në vend të O ose O. Dhe tjetëri thë, jo për përdo këtë palidhja, a të bojmë një yli. Tani, përse si bojmë të gjasht, do më honë, kretë shkronjat yje. Edhe u bo, edhe kur e ka morë aty në atë fletën që u konë një konkret sëqarimit, pëse në gjyra kaltër, pëse në gjyra verë, pëse harta Kosovës, unë më javë dëshmoj, në më honë, edhe këtu, kjo harta, edhe aty ku këmë gabu, kërë këmë këpju hartën, qëtu në websajtën zyrtarë qeveris, qaj gabim, akoma, e këtonë, edhe këtu, shikonin këtë hartë qakori umbrana, kësoj harte. Harta cila e këmë këpju, po më dojë, të dizajnën për flamor, qakori ka qenë brenda.